Për ekipin e këngëtarëve. 3, 2, 1. Fillon koha, Naim. Le të filloj gara e Naimit. Një minutë e gjysmë, Naimi i saktë në tentimin e parë. Naim, gotë Shohim se sa gola do t'i shënoj Naimi. Edhe ekipi i tij. Një gol deri tani për Naimin që e shënon edhe golin e dytë. Naim Abazi për ndryshe një këngëtar i njohur, luan futboll dy herë në javë. Gjuan edhe një herë Naimi, goli i tretë për ekipin e këngëtarëve. Hajde, Miria Leonora. Minuta e fundit. Pa pikat. Bravo, Naim! Miri, që ma sto mu? 4 gola, 55 sekonda deri në fund. Shkojmë me duartrokitje publiku. Opa! Vazhdojmë, vazhdojmë. 38 sekonda. Po ma shpejt, Naim, shpejt, shpejt. Ja dhe goli 5. 30 sekondat e fundit, 5 gola për ekipin e këngëtarëve. Ja dhe goli 6. Gotu, gotu, Naim. Edhe një herë gjuan Naimi, 7 gola deri tani. Edhe kjo ke. 15 sekonda. Rimi, rimi, qëtu, qëtu. Rimi, rimi, rimi. 8 gola. 9 gola. 5 sekondat e fundit. Pikët për ekipin e aktorëve. Faleminderit, Leonora. Faleminderit shumë. Faleminderit. E mere kanë i top, edhe për të utën, jo? 10 pikët i takojnë ekipit të aktorëve. Autogol të cilën e fitoi ekipi i aktorëve. Bravo! Faleminderit shumë. Po na e falenderojmë për përkrahje Leonorën. Realitet, qajo goditje, duhet të çmohet dy gola për ne, a ke po s'qëllon? Biliard, në biliard po. Po, Biliard, a? Plus Ama, edhe, qërë, unë jam për me këthy lojën definitivisht se jam mërzu, dy qysh keq. plus edhe ajo që u rëzur Leonora. Po jo, po mërshiti ti Ja, po këta në trenicin në mësu asfalt të barë e shiti. 10 me 8 sipas jurisë atje prapa. 10 me 8 Për kanë 10. për aktorët. Jo, jo, 10. Jo, jo, Po, ashtu i kanë numëruar atje prapa dhe ashtu është rezultati. Ani, unë Nda që ja u falim. Ama nën gola e kena pas. Jo, se ta bllokoj Leonora. Jo, të nondin ta kanë. Ta ka blloku të nontin. Non, kanë thonë barabar. A e ke gjetë emin? A, po, krejt i kemi një.